Janar i vitit 1999, Kosova jetonte nën frikën, dhunën dhe shtypjen e përditshme. Forcat serbe kishin intensifikuar operacionet ushtarake në fshatra shqiptarë duke i kthyer shtëpitë në shënjestër dhe civilët në viktima. Një nga këto fshatra ishte Reçaku, një vend i vogël në komunën e Shtimes, ku banorët jetonin mes pasigurisë dhe shpresës se bota do t'i dëgjonte një ditë. Në ditën e 15 janarit, Reçaku ishte rrethuar. Tensioni rritej nga ora në orë. Banorët e dinin se diçka e rëndë po afrohej, por askush nuk e imagjinonte përmasën e tmerrit që do të ndodhte. Mëngjesi 15 janarit i vitit 1999 nisi me krisma armësh. Forcat policore dhe ushtarake serbe hynë në Reçak nga disa drejtime, duke sulmuar fshatin pa paralajmërim. Civilët u detyruan të largohen nga shtëpitë e tyre. Disa u fshehën, të tjerët u kapën. Burrat e paarmatosur, pleq dhe të rinj u ndanë nga familjet e tyre. Këta qëta jenë hi qëtu me një podrum, është qëta sheshini, tash ma vonë shini, po ata kur janë hi në katon, këtu, kanë lypë, kanë lypë, kanë lypë, edhe s'un i, s'un i kanë gjetë. Po kur u shku këtu dera njënët, e ka po zollin për pore, dhe zollin me mbrojt. Dhe që t'i ratë konë se kemë të preko janë në që kjo, të që kjo nuk ko, se ta gjenë konë qatë podrumin qatë. A që kjo nuk ko këtu në katund. Edhe në shku, se i shini pak më vonë, i në shku i kanë morë edhe për që të që sajde, e që ta shu kallzoj atje ku i kanë mytë, nuk o larg, i kanë mytë krejt që shkanë ditë i vjetë, kallzoj ku janë që kyja, nuk dim. E ka morë, ja ka pri vesht, hunën, ja ka nxjerrë zemrën, mas mërumi ja ka qitë kështu. Qere, e ka morë letrën, apo kallzon ju. Për gjallë ja ka ngulë hunën këtu në bollë, e ka dhanë kështu, edhe letrën ja ka ngulë në bollë edhe kanë mytë. Qysh kanë ditë, tjetrin i ka dolë fëmija në sakak, u dolë me morë, e kanë zonë, e kanë thonë, ku janë që kjo? S'ko be që kjo, fëmija dulë, në sakak dulë me morë, apo kallzon a ju? Nuk di unë. E kanë morë, e kanë pri kryt, e kanë shtinë kipek, pa krye kemi shtinë varë. Ai do dolë me morë fëmijën me shti n'shpi, ky ka shkue, këta e kanë zonë, dhe veç me kallzu, dhe nuk kolë ka të dënë. Për malë s'di ku janë, a në katun s'ko. Jo s'po kallzon, e kanë morë, e kanë je kryt për me e lonë, e kanë ditë që i gjonë dikush e kanë morë, e kanë shti n'dromë, pa krye kemi shti n'dhe. 90 vjet, 90 vjet plokin, 90 vjet, fëmi 7 vjet, fëmija 7 din 7 vjet që u konë me, me këta këtu në këtë shpijën, e kanë marrë e kanë mytë. Unë ato, qetra e kanë marrë, tre djemt u dolë tani prej shpis, u frigu me shku naltë ku në katun, e kanë zonë në udhë. Ku po shkon, të po shkoj të se mi morën djemt, e kanë morën, sot a ditë nuk e dim ku. E kanë my dikun e kanë qitë në në rovina, kanë kollë, nuk e di çka e kanë bo. E ka bo njërim në këtë katun që me morë miri kejt Kosova çka ka bo në fshatin Raçak. Po këta e kanë kallzu veten, nuk e kanë kallzu veten, veç e kanë dhonë fuqi, fuqi që me mrujt venin e vetë. A me vujt kanë vujt shumë ky katun. Edhe bashkë që më na mynë, ma shumti, që ta kryesore shenë konë shtetit tonë që ne ka çu në Hagë. Neve që më na my, aty katunin tonë, nuk po foli për qera se nuk kanë alë. Vetëm në këtë katun, ata shumë po na munojnë neve, me orë të familja vetë. Se një njeri, kur e mbrojnë venin e vet, e familjen e vet, e popullin e vet, ai ko meritë të perënia. Ishallah Zoti sa ma shpejt i kthejnë në shpi të vet të familja e vet ata. Jam i kënaqur me me konë për ata me një. U rrahen, u keqtrajtuan dhe më pas u ekzekutuan brutalisht. Trupat e tyre u gjetën më vonë në një luginë pranë fshatit, të masakruar me plagë plumbash dhe shenja torture. 45 civilë shqiptarë ishin masakruar atë ditë. Reçaku u mbulua nga heshtja, gjaku dhe dhimbja. Të nesërmen, vëzhguesit ndërkombëtarë të OSBE-së, të udhëhequr nga William Walker, panë me sytë e tyre atë që kishte ndodhur. Pamjet ishin tronditëse, e vërteta nuk mund të fshihej më. Këtu u konë problemi më në këtë katun. Po Zoti nuk e hupi munimin, qilloj Vokeri, erdhi ka punë qitë vend këtu, krejt civil, atëherë botës ja shkipi edhe sot jemi ku jemi. Ishallah Zoti e runë ato, pa morë parasysh çfarë feje, drejtën do të me kallzu drejtë. Se secili ka me ko jetën e vet. Amo të padrejtën nuk ban, vetë qysh u konë. Ai e ka kallzu qysh u konë. Se ky ka bu masakra në Krushë atje në të me 200-300 vetë. Amo nuk ka pos kush kallzon. A këtu Vokeri e shpalli botës edhe ero, jemi ku jemi sot. Ishallah Zoti na nimon. Dhe se po shkujmë atje në atë vendin ku është po. Ajrani aty. E mas save e të ka ra pastaj me arti këto mi... Qysh mërë me o, po në këtu jem konë. Po pe di, pe di, po kur ka ndodhë ngjarja. Po ngjarja në katun jem konë, unë. A po kupton çka po të Po, unë e kuptoj që ti, po, po du me thonën mas, sa ka zgjatë kjo, kjo kohë e masakrës, në çfarë... Masakrës që ka gjithë një në kotër, sa bujtë. E kanë rretheku sefte që të unën e i për këtu. Tani, a pe sheh qatë bregën ku janë shpijat? Po, atje naltë. Atje naltë. Pej atje jetë, jenë hi, jenë dolë pej dëmit, ishin konë militarë në dëm, ku konë dëmi aty shtinë më se Po. E kanë orë për pjetë, ka dole, e jenë dolë qitë brekin. Atëherë jenë dolë tri tanka në atë brekin atje, të kishtaj të shtinë më se thujnë. Që aty në të pishat, a pse atje ku janë pishat? Po, nalt atje. Aty janë konën mas pokit 30 tanka me gry knina këthyt pej qiti fshatit. Atëherë në hi ranë, pej kasë të në shpia, edhe këtu kanë ronë në këtë rafshin edhe në hinë qak. Qirët janë konë më në tepër. Kur i kanë zonë që ta këtu që thashune, i ka thonë hes, Shkon jetu që ky atje ku janë mronca, ku janë ku di unë që ky janë mal, po na nuk e dim, hes përpjetë. E për që të ullë, ku të kallëzuva, për që të, kur ju ndolë që tash pak e shini, aty ju kunë qetër kjo prita militarëve, edhe që ashtu që të kallëzuva kanë punu, qyshu keq e ma keq. Pe asaj shpijës ku i kanë mytë. Atje ku i kanë marrë, e për që të ullë, jenë gjitë që sajde. Një dy në kumë që ma ples që nërë ma ka dole, apo din? Kur e ka një ka, jenë hinë që të qepshë për që të vijen, e në ro në lluga. Po po i ka i kanë gju me atë, ma kejt, me citër me kejt, po i në kunë pak ma nalt, ata i në dhjetë në katun kanë pështu, dy kanë pështu. E, për që të i kanë prunë, kur ju dolë të, që tash edhe pak shkujnë, ku i ka mytë, që të rap jenë konë njëran, në mund të i për njëran, në dy unë, ata jenë konë të hisë prunë, edhe Pej këtij të mromit e në qitën krejt që kanë. Qysh kanë ditë vetë. Ajde. E qështu pasha burqën. Që tash të shenja që janë, që të kallëzova portit. E pse këto me të kuq që i kanë bo shenja të... Po që sajde gjoki që u shku që. Po. Se i kanë rrejë edhe atje poshtë i kanë rrejë me gjakin ditë për pjetë. Apo din, po. që nuk kanë doshtë dhe me orë këne me shku për pjetë. Po gjakun i kanë prunë, të ronë. Po bash djali jam më ku, që kur i ka thonë ki me shku për pjetë, ka thonë kurrë në shkaj. Aty kanë doshtë me mytë, i kanë rrejë të shtrit për të uke. Që veç me shku atje të përjëmë që. Ju nuk i di. Se dy i kimë, në një vëllavët ka 22 vjetë një të amin, 22 vjetë i ku. E, nuk kanë doshtë me shku, se s'kanë po shku me ditë, që kanë ditë ata në katon. Po, Me zor t'i kanë çu. Tani ju ka thonë, hajtë, se që ke udhë shkon në rrugë të thujnë, hajtë një atje naltë. Ata e një s'kanë kujtu që shku me ditë, s'kanë po s'ka bja moj, kur i në orë të në pritë. Edhe qështu, te përfundimi ka orë që du. Që përreth që tyne në kunë, dy unë, militor të anej edhe këninë. E para, ku thuam qëtu, si ja ka një shpej qëtu ujtë të kumë pështejet, qëtu. E para, këta e në konë që qëton edhe në aton dy unë, militorët. Këta tu shku, kur orë ma i mromi qëtu, qetë kanë jetë për pjetë, Atëherë e ndolta pe kësaj rovina, shikun, po. U donë këton, e ja kanë zonë uhë dhe e ka nisë pej këtë uhit, edhe që tash tejnë skajt aty ku i kanë mytë. Që tash që kallëzoj te ku, ku, ku. Qysh të ranjën ku. Që që duken në gurt ku i ka mytë se kemi ly, që këtu janë kun dy, atje një, që këtu dy cupa. Ranë që shtu janë kun pështet krejt për që të rovinjën. He, ka pos kënina, që kënina guri, që, që kanë pështetë për gure, që e kanë mytë. Ranë. Dy unë ka pos. Se duken, krejt duken të. Në çdo vend ka pas viktima këtu me gjak janë, a? Po që këta ranë. Po. Po krejt që tu i ka mytë. Tja, pëshe që janë, kurtë. E qëtu, ati që të kallëzova atje për zemrën që e kanë nxjerrë, që të rëvinën qëtu, një në kohë militor, ky u dolë për A pse nuk u ora një në ka e kanë qu ata? Po. Po për qëtu, qëtu, a pse për më shirë tash me thirë? Kur u dolë këtu e kanë zonë. Dhe të ku po shkon balojt dhe të një ushtria e Vučićit, militorët ika, me dolë, malë du me dolë. Ka do të të ku janë që kjo, të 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 ju në të që për më shëtive, se apo ka dhëna ju. Nuk di. E kanë morë seftë, e kanë prej hunë. E kanë morë, e kanë prej vesht me kallzu. S'ka kallzu. Mas mromi e kanë morë, e kanë prej për mjedis. E kanë nxjerrë zemrën, e kanë lëngtu, kur i mi orë pështejet, që të u konë pështejet pa zemër, pa sy, pa hunë. Shyqyr që familja vetë nuk e ka po. Shumë të peqa të gjetë, e që të kur janë bu më këthy. Që qëtu, qëtu komplet. Kur e morë dhënë, djoli e konë qëtu, i vllavë në tonë, dytë, ka 22 vjetë i kanë bosh. Edhe unë i erdha me qyqën, KFOR-i, u konë qështu ranë për që hajde. Pej aty ytë, ku dhe ju thash që e kanë dhirë damën, e të qaj guri që atje, jenë konë të KFOR-it, të na këshyrë. Si erdhëm një... Të hujta? Të hujtë jenë konë. Po. Sa të norë, para, pa orë na këtu me këshyrë, këta që i kam ytë. Kur i mi orë na të evlatë tu, haja holla jeme unë që aty, ja ka qitë një peshkir për ftyre dyve, edhe po rrinë. Masanina orë qëtë granimi qetër, kur u shku të qaj guri, si që atje pëshe qatë guri, që atje që po. Djoli tina u konë rotë, për mës në guri qështu. Aja, nënë, kur ja ka qu se jetrën, midis disit i këput. Dy copa. Edhe u kthy ka piskot në kupë qillës. Krijes e ju tha këtyne të furit, sha kimi ruju. Qyre sha i paskan po. Oj hollë, na kejt nuk e dim Kosovë ku bo natën masakër. Qitash kemi një me ortë. Ku e dim na cilën katuna, në Gnjillana, në Përzerena, në Krusha. Ku e dim na? Unë e pe tham bile, o, mos fol se këta gjin, japanxhi, nuk ban me, duhet me konë e durushme, a i shkry puna. E bile po thot, tha qyre lakmi, me morë këty në qira verja që të peshkirin, nuk ban, nuk ban me piskot, si nuk ban, se ata jenë orë më në nimu, ju i kritiku ata. E masanena, mas një a ditë kanë hajt atë natë këtu. Si keni hjek natën e parë? Ja, atë ditë gjithë ditën kanë hajt edhe natën këtu. Ramazan u konë. Qata dy kusheri që tash, edhe një djali vllau të unë, jemi konë veç na katër. Kimi bo iftar, Thash une kam me shku sot muj me hjek pe aty se me gjak qentë pa gjini hon Kufoma. Kufomat mi morën e mi shti dikun veç mi largu. Po thet e kusherini. Ban ti thot du me shku unë te në Petrovë, Petrova nuk o larg, në orë në e kush aty s'u ko masakra, më na nimu mirë. Mos orë, sot mujnë po bujnë. U shku Te nga plet u konë ka shtinë janë dy onë. U shkue, po po të mysën unë, më në të mysën, edhe na mezi shku ata edhe na po shku. U shku jenë orë dy traktura, pej Petrovës, edhe kemi morë qebet, kur i orë qëtu, i kum kallzu ku janë, tha qyre, A di, si më kun atëra hafizë, se mas lufte më shumë qope. Qyre tha, merrne, një mëni merre djalin tënd ti i nxeh këta, qysh janë, apo din, si të lë shpi dhe e ranë xhami. Unë tani kemi, e kem kanë nimu, e kemi morë, e kemi çu në xhami, unë mo tani te i kanë kry krejt, kum nejt aty, qysh i kanë pru, se unë i kum nju, se kur i kuve që pirë i kum renit aty. Atë natë, dy të natë, tre të një një me forcë që kanë morë, i kanë çu në Prishtinë. Me droma, në civil, në ma dhe s'kemi po gjithë thoqe, edhe kanë çu. Mas 29 dite, kur na kanë thirrë me morë, jemi shku aty, qaj që na tha, po më thet, tha ti, po, po na fokum na qëlloj mu, qysh doni me morë kufumat. Ajo koni këfurit, a ku me di qa koni, në i qetërs. Tash bashkë me, me juve. Pse tha me nive? Thash po unë ka të ne ka mytë, kemi shku, kemi çu në xhami, ka shku i ka mon në xhami, i ka pru këtu, tash ty thet po i lëshoj, del në xhode në civilin, i merr apet, ti kujton që ke lëshu, si jenë kun militor, të jetë kënej, të jetë kënej, në që se ditëshën, kujtëshën që ke marrë matem, veç e kanë unë shkryt kështu i lëshun, se qështu i majshën ata motat, kryt e pusht. Edhe i morëm i prum, edhe kemi varru si më mirë në venin e vet, isholla ata për xhenet, na duhet me pas durim, gjithë këmi shqiptar nuk e konë veç të ata, të Kosovës e konë, për qëto ka dhonë jetën. Edhe isholla Zoti në lule xhenetit e ju, ju pofshi hajr, Zoti e ru familjen të gjithëve, edhe isholla drejtësia hec përpara. Faleminderit shumë. Edhe i lut na këtë kumit shqiptar sha, për që ata që janë hogë mi pru të familja vetë, ata. Nuk janë shku në Beograd, po i kanë mrujt, qita sikur rasti i jonë këtu që kanë udhë. Ca kanë mujtë, se s'kanë pas armatim, po ca kanë mujtë i kanë mrujt. Me ju nimu edhe aty, ishalla Zoti na nimon gjithë. Masakra e Reçakut tronditi opinionin botëror. Ajo u bë dëshmi e qartë e krimeve kundër civilëve në Kosovë dhe një pikë kthese në historinë moderne të vendit. Reçaku nuk ishte më vetëm një fshat, u bë simbol i vuajtjes dhe i së vërtetës. Kjo masakër ndikoi drejtpërdrejt në rritjen e presionit ndërkombëtar ndaj regjimit serb dhe çoi drejt zhvillimeve që pasuan përfshirë ndërhyrjen e NATO-s. Sot Reçaku është vend kujtese, një plagë e hapur në ndërgjegjen njerëzore. Një thirrje që historia të mos harrohet dhe drejtësia të mos heshtë kurrë. Sepse Reçaku nuk është vetëm e shkuara, Reçaku është kujtesë, është e vërtetë, është amanet.